Një ditë para se parlamenti të zgjasë mandatin e komisionit posaçëm për reformën zgjedhore, kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta u bëri apel të gjithë deputetëve të opozitës të bashkohen në një qëndrim të unifikuar në lidhje me përmiresimin e rregullave të lojës për betejën elektorale. Gjatë një konference për shtyp, Meta theksoi se reforma zgjedhore është test për çdo deputet të opozitës. Këtu kemi të bëjmë një test të rëndësishëm për çdo forcë politike në opozitë edhe për çdo deputet opozitar në shërbim të një reforme zgjedhore sa më demokratike. Deri më tani, deputetët e opozitës kanë krijuar një model bashkëpunimi në parlament, por jashtë këtij formati kanë mbetur Lulzim Basha dhe 10 deputetët që e mbështesin. Cili do që bashkëpunon në çdo lloj forme dhe mënyre me qeverinë për të shërbyer asaj si një zgjatim i saj në kampin opozitar apo për të bërë opozitën e opozitës vërtete dhe reale, ka bërë zgjedhjen e ti. Kjo deklaratë e Ilir Metës vjen një ditë para se parlamentit votojë rritjen e pagave për antarët e gjykatës kushtetuese, lishtë të cilin Lulzim Basha ka deklaruar se o ta votojë, ndryshe nga pjesa tjetër e opozitës.